Krenare se goje edhe Dërmaku në studion e mirëmëngjesit Kosovë për të diskutuar pikërisht lidhur me këtë temë nga Agjencia për Informim dhe Privatësi, të flasin për konferencën për mbrojtjen e të dhënave dhe lirinë e shprehjes tash më sigurt. Është dita ndërkombëtare për mbrojtjen e të dhënave personale. Mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirësiu gjeta. Atëherë në ditën ndërkombëtare për mbrojtjen e të dhënave, Agjencia për Informim dhe Privatësi do të organizojë një konferencë, siç e lajmëruam edhe më herët, për shënimin e kësaj dite. A mund na tregosh se cili është qëllimi i mbajtjes së shënimit të kësaj dite? Po, tashmë funksionalizimi i agjencisë është bërë 7 muaj më parë, edhe Agjencia për Informim dhe Privatësi ka në mandatin e saj mbi kryerjen e zbatimit të ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale dhe ligjit për çasjen e dokumenteve publike. Dhe shënon dy data si dita ndërkombëtare, njërën për të drejtën e informimit dhe tjetrën për të drejtën e privatësisë apo mbrojtjen e të dhënave. Sot me 28 janar në gjithë botën shënohet dita ndërkombëtare e mbrojtjes së të dhënave dhe këtë po e bën edhe agjencia jonë. Kjo konferencë mbahet me mbështetjen e Këshillit të Evropës dhe ka moton tashmë sigurt. Arsyeja e motos është se tashmë Kosovën kjo datë gjenë si vjet me një agjensi funksionale dhe qytetarët e Kosovës sa kanë një derë të hapur për të drejtuar ankesat, për të drejtuar ankesat e tyre në rast se pretendojnë apo dyshojnë për shkeljen e të dhënave të tyre personale. Konferenca do të mbahet sot nga ora 10 dhe ka një tru paneliste prej 5 antarve, 2 ekspertë ndërkombëtar dhe 2 vendorë dhe normalisht do të jem unë si një koqire e konferencës. Po ashtu pjesëmarrës, po. Konferenca do të jetë hibride fatkeqësisht edhe numrin e kemi pas të kufizuar të pjesëmarrjes, po njëri nga ekspertët ndërkombëtar do të jetë online ndërsa tjetri do të jetë prezant. Por gjithsesi agjencia ka bërë më shumë edhe përmes linkut të Zoom që ka shfaqur tashmë në webfaqen e saj që të interesuarit mund ta përcjellin edhe online në konferencën drejt për drejt. Ndërsa pjesëmarrësit do të jenë komuniteti gazetarisë dhe i shoqërisë civile, por do të jetë edhe avokati popullit, drejtori i policisë dhe aty do të shpalosen, domethënë do të trajtohen tema lidhur me të drejtën e mbrojtjes së të dhënave personale në njërën anë dhe kufizimin e lirisë së shprehjes për shkak respektimit të mbrojtjes së të dhënave. Besoj që do të jenë tema interesante dhe do të mund të nxjerrim konkluzione shumë të mira në raport me këto dy të drejta dhe qëllimi i shënimit të kësaj dite dhe vetë mbajtjes së konferencës është sensibilizimi dhe promovimi i së drejtës për privatësinë, mbrojtjen e të dhënave personale dhe njoftimi i qytetarëve me këtë drejtë kushtetuese për edhe të mbrojtur me konvencionin ndërkombëtar. Sa po përmendë dhe moton tashmë sigurt, pse jemi tashmë sigurt dhe a mjafton kjo siguri? Sigurisht, motën e kemi lidhë sepse vitin e kaluar kemi shënu ditën ndërkombëtare të qasjes edhe kemi thënë se tash e kemi më të lehtë qasjen. Arsyeja është se është funksionalizu mekanizmi shtetëror që është Agjencia për Informim dhe Privatësi që monitoron zbatimin e këtyne dy ligjeve. Do me thënë dhe si vjetë na e themi tash më të sigurt sepse tash më sigurt sepse tash më qytetarët e kanë një derë ku mund të ankohen në rast se kthehen, në rast se pretendojnë apo nëse edhe janë thyrë të drejta, e drejta, shkelë e drejta e tyre për e privatësisë apo e mbrojtjes së të dhënave. Kjo është edhe arsyeja dhe qëllimi i motos që e kemi bërë. Por me siguri që nuk mjafton, sepse duhet punuar edhe shumë. Po, se cilat janë problemet, normalisht duhet ta bëj qartë edhe për juve edhe për opinionin se agjencia ka një strukturë relativisht të vogël, numër të vogël të njerëzve të cilët i ka të angazhuar dhe inspektorëve të cilët bëjnë inspektimet edhe që e përmbushin obligimet e tyre në raport me përmbushjen e mandatit dhe autorizimeve ligjore që i kemi. Dhe ky numër, kjo strukturë është strukturë në zhvillim dhe normalisht ne do të kemi numër shtuar se krahasim me problematika që i ka vendi edhe me shkeljet e vazhdueshme që ndodhin çdo hap jetës me ose pa vetdijen tonë si qytetar, do me thonë është e pamundshme me këtë staf aktual na me mri me imbulu edhe me monitoru ligjin në atë mënyrë edhe efikase. Por në të fush? Agjencia ka për obligim, do më thonë, në mëmi, agjencia vepran si pas detyre zyrtare me inspektimet të regullta dhe vepran si për në bas të ankesave të paracitura nga qytetarët. Deri më sot,
Deri në fund të vitit 2021, ne kemi vepruar vetëm me bazë të ankesave, ashtu ja ka qenë kufizimi i stafit që kemi pas. Ndërsa nga viti 2022 kemi fillu edhe me inspektimet e rregullta. Du ta bëj të qartë se kontrollues dhe përpunues të dhënave personale janë si institucionet publike ashtu edhe institucionet private. Prandaj gama është shumë e gjerë e kontrollës dhe inspektimit. Ne në bazë të ankesave deri më tash që kemi pas paraqitura, kemi bërë disa inspektime, të më thonë se janë paraqitur dikon 23 ankesa, dhe në kuadrë të kësaj kemi bërë inspektimet për, të më thonë, për të arritur me për të shqyrtuar ankesën që na është paraqit, dhe deri më sot kemi pas rezultate të mira, do më thonë kemi nxjerë vendime detyruese ku e kemi parandalu shkeljen, apo edhe kemi shqiptu gjop, kemi shqiptu gjopën e parë, në raport me një institucion publik, sepse veç ka ndodhë shkelja të dhënave personale. Po. Krenuara, a mëna të regosh se sa është rëndësishme ngritjave tjesë qytetarve për të drejtat që janë në mbrojtjen e të dhënave personale, edhe sa është rëndësishme që të punuat vazhdueshme dhe të përmendet kjo temë, sepse vërtet ndoshta shumica dhe s'kanë informacion. Si mund gjithasim? Në fakt, vitin e kaluar kemi tentu të bëjmë fushata sensibilizuese, por normalisht gjithherë janë në këto kufizimet, qoftë në resurset njerëzore që kemi, qoftë në buxhetin që kemi pas kufizuar, si vjet jemi më mirë në këtë aspekt dhe sensibilizimi i qytetarëve për ta njohur të drejtën e tyre për mbrojtjen e dhënave personale, jo për ta njohur vetëm të drejtën, por për ta njohur mundësinë e keqpërdorimit të dhënave të tyre personale është më së rëndësishëm. Na e vrejmë në raport me ankesa që i kemë se nuk ka një njohëri shumë të madhe nga ana e qytetarëve. Masandej, unë vetë e shoh në Facebook-un tim, do me thonë se si shokët e mi bëjnë ndarje të informatave të tyre me publikun, do me thonë e i qesin në publik të dhënat e tyre personale pa e pas idin se cili është rreziku i publikimit të dhënave tona personale. Edhe me shfrytëzoj rastin këtu shtatë se po, të dhënat tona personale mund të keqpërdoren për vjedhjet identitetit, mund të keqpërdoren për hapjen e llogarive bankare në emër tonin, mund të përdoren për publikimin e fotografive tona pa pëlqim. Është kaq e thjeshtë edhe është kaq e rrezikshme, domethënë dhe ne kemi kompani të mëdha të cilat janë kontrolluar. Sepse dimë që edhe ne po lodhemi, për shembull, nëse dojmë të hapim një gjiro llogari bankare, po lodhemi derisa të ndjekim gjithë ato procedura. Kur dikush me një, për shembull, vetëm njoftim të fotokopjuam ose diçka. Mundësi teknologjike sot edhe po. Ky zhvillimi që e ka sot bota në teknologji, dhe më thënë, i mundëson bashkë gjithë shka mundëson. Pra ndaj është shumë e rëndësishme dhe nisi Kosovë që, si në mësë këtë ndërlidhen që i kemi nesi agjensi me pjesën e politikë bërjes sigurisë kibernetike në njërë në anë dhe në anën tjetër me agjensin shtetërore për informacion që bën ruajtjen e serverve dhe tër aparaturës, nëse mund të quaj kështu teknike të institucioneve publike, ruajtjen e tyre, mbrojtjen e tyre, ne veç tashmë e kemi një koordinim të përbashkët që të parandalojmë mundësinë e thyrjes sistemeve dhe vjedhjes së të dhënave personale, marrjes së të dhënave personale. Gjithëherë agjencia këtu e ka rolin vetëm në raport me mbrojtjen e të dhënave personale. Por jemi shumë të vetëdijshëm që sfidat janë të mëdha, jemi shumë të vetëdijshëm që problematikat janë shumë të mëdha, por gjithsesi hapi parë për ne si agjenci është sensibilizimi. Dhe në njëjtën kohë ne do të bëjmë edhe inspektimet e rregullta, do të shqyrtojmë edhe ankesat, por qytetarët duhet ta njohin të drejtën e tyre të mbrojtjes së të dhënave dhe rrezikun në rast se këto të dhëna publikohen në vazhdimësi. Ja, kemi infrastrukturë të mjaftueshme ligjore që garanton qytetarëve këtë të drejtë. Po, ligji për mbrojtjen e dhënave personale sot, i cili ka hyrë në fuqi në vitin 2019, është një ligj i transpozuar nga dispozitat evropiane, një ligj që unë e quaj edhe entuziast për nivelin që e kemi të njohurive në raport me mbrojtjen e dhënave personale, por është ligj shumë i mirë dhe është ligj shumë në përputhje me rregullat e përgjithshme evropiane. Prandaj bazën ligjore kemi shumë të mirë, ne si agjenci jemi duke punuar edhe në planin e akteve nënligjore, nxjerrjen e akteve nënligjore për zbatimin edhe të ligjit për mbrojtje edhe të ligjit për çasjen e dokumenteve publike. Kështu që për sa i përket kornizës ligjore, Kosova qëndron shumë mirë. Po. Në raport
Po, në më thënë gjithçka që na duhet është puna përditshme në raport me shqyrtimin ankesa dhe inspektimet e rregullta që ti sanojmë këto, që ti gjejmë shkelet, që të dënohen shkelësit. Po, dhe në anën tjetër të bëjmë sensibilizimin e opinionit në vazhdimësi. E sa është sfiduesi teknologjia informative në ndarjen të dhënave personale? A në fakt mbrojtja të dhënave personale konsiderojmë se më shumë ka lindë si nevojë, sidomos në kuon, se till në formën, në formatin cilin është, për shkak të këtyre zhvillimeve që ka pas po teknologjisë informative. Gjithsesi, çdo zhvillim, domethënë çdo haptutje në teknologji rrezikon shumë më shumë të dhënat personale, por edhe po e bën botën që të nxjerr rregullativa të tilla që të parandaloj mundësinë e keqpërdorimit të dhënave. Domethënë sa GDPR-i që është, më fal, rregullat e përgjithshme të mbrojtjes së dhënave që janë në Evropë, të miratuara nga Bashkimi Evropian dhe që i përdorin të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, është një rregullore që absolutisht një legjislaturë që ka çdo kontrollusi ia kërkon politikat e privatësisë. Domethënë, edhe ti nuk mund t'i qasë se është një faqe që sot pa e pas pa dhënë pëlqimin ton se mund të dhënat tua në momentin kur ti klikon në një faqe internetit, të dhënat tua ruhen atë faqe dhe kjo është qëllimi i ekzistimit të politikave të privatësisë që ti e jep pëlqimin sepse nuk konsiderohet shkelje të dhënave personale nëse ti e jep pëlqimin për t'i marrë dikush ato të dhënat tua. Krenuar kështu me kalimin e kohës, po mendojmë që ndoshta po përmirësohemi çato gabimet që i kemi bërë më herët në mbrojtjen e të dhënave personale, por ndonjëherë që e përmendëm edhe zhvillimin e teknologjisë, rreziku po vjen e po shtohet çdo ditë më tepër, kështu që duhet jemi në hap me kohën në mënyrë që të nxënë të gjitha këto. Edhe këto konferenca me siguri që shërbejnë për vendisimin e qytetarëve, pastaj shkëmbimin e përvojave me vendet e tjera e kështu me radhë. Sigurisht. Agjencia tashmë edhe në planin e vetë të performancës për vitin 2022, po edhe gjatë vitit 2023, veç kemi fillu në këtë bashkëpunimin ndërkombëtar dhe ndarjen e ekspertizave me vendet e në me thone zhvillume, po edhe me regionin, kryesisht normalisht e kemi Shqiprinë në vendin e parë. Tha që Kosova qëndron mirë, po? Po, në raport me vendet e regionit, sidomos Malin e Zi, Maqedoninë, Serbinë, Mosflas, Bosnën, do me thone, jemi shumë mirë. Problemi ka qenë se agjencia është funksionalizu shumë e vonesë, do me thone, tek para 7 muajve dhe është e pa mundon që për një herë t'i bëjmë ato lëvizjet e shpejta, por qëndrojmë mirë sepse kemi një kondicion të mirë ligjore, tashmë kemi funksionale agjencinë, qytetarët kanë mundësinë me anë me bo ankesa, më drejtu me ankesa, ne i shqyrtojmë ankesat, afati është i përcaktuar, afati ligjor dhe deri tash nuk kemi pas, do me thonë, tash problemet janë të mdhaja, por por çdo rast që e trajtojmë, normalisht do arim e vendime përfundimtare dhe po shpresoj shumë, po besoj shumë që në vitin 2022 ne në kuadrë të inspektimeve të rregullta që do t'i bëjmë do t'a bëjmë edhe këtë sensibilizimin shumë të madh. Konferenca do t'jetë një ditore? Konferenca është vetëm një ditore dhe unë besoj shumë që qytetarët që do të kenë mundësi ta përcjellin këtë do të mrinë të mësojnë shumë rreth të drejtës së tyre për mbrojtje të dhënave personale. E bëjmë një krahasim shumë të thjeshtë sa një qytetar jashtë vendit, për shembull, nëse shkon në një vend evropian dhe nëse të kërkohet letër njoftimi, ata shumë hezitojnë me ta dhënë letër njoftimin, domethënë për me të marrë dhënat e tyre, për me marrë dhënat e tyre personale, ndërsa tek ne edhe në një pikë karburanti lejohet shumë lehtë, domethënë ipët shumë lehtë letër njoftimi dhe kjo është ajo ngritja e vetë e vetë qytetarëve që përdorin këto ne krenare dhe sa ka informacione se këto. Ne deri më tani në bazë të numrit të ankesave. Po. Ne në bazë të ankesave që kemi pas deri tash, sepse në bazë asaj edhe mund ta bëjmë një krahasim, apo ta japim një opinion, një vlerësim, është marketingu drejt për drejt kryesisht, kur kompanitë që shesin produkte, thrasin apo dërgojnë mesazhe në numrat e telefonit pa pasur pëlqimin e palës. Është në rëndësi të cikës se asnjë dhënë personale nuk mund të përdoret jashtë qëllimit për të cilin mirën këto të dhëna. Qytetari i Kosovës ka të drejtë shkojë në një institucion të ofrojë dhënat e veta personale për ta kryer një shërbim, qoftë në një institucion publik apo në institucion privat, por të dhënat e ti nuk mund të përdoren jashtë qëllimit për të cilin ai i ka dhënë ato të dhëna. Çfarë duhet të bëjë për shembull një qytetar që të ketë më tepër kujdes kur i kërkohet një gjë e tillë?
Gjithse se sa që i kërkot le të rëftimi, për shambull, kemi në pikar punon rënti i kërkot le të rëftimi për një kartel lojaliteti. Dhe më thonë, qytetari duhet të jetë shumë i sigur se pse pjakur kanë le të rëftimin, pse i duhet numri personalitin për një qibin e një kartel e lojaliteti. Dhe më thonë, ti bëj pytjet atila që mësë të kaloj, marja të dhënave qëllimi se për çka elsho pi ofrohet shërbimi. Domethënë nëse qëllimi i ofrimit të shërbimit është vetëm ushimi një kartele për me pas një përqindje ose për me qenë janë të arsum, atër pse duhet të me pas ata kopje në letër një timit, ata mundet me pas vetëm emrin dhe mbiemrin. Domethënë thjesht janë kjo është ngritja e një urive të qytetuar që ato biznese për shembull që kërkojnë gjë të tilla, kanë një uri që nuk duhet të kërkohet një dokument shtesi që është për shembull letër njëftimi, numri personal? Kryesisht ta përpunus të vegjel që janë, ose kontrolus të vegjel të dhënave që janë, këta nuk e kanë, këta mund t'i bëjnë të shkelje në padjeni, pa njëftimin, po, thjesht nuk janë të njëftume me regullat dhe standardet e parimet i ligjit. Ndërsa kontrolus të më dhej janë gjithherë, dhe më thënë se adhe ata vete kanë obligim me imi në vefashet të tyre me i paracitë dhe me i pas politikat e privasis, prandaj unë jam shumë e bindur se ata dhe edhe nëse se din duhet ta din. Krenua shumë të interesante, vërtet duhet që shikuesit e program në mëngjesit të njoftohen me këtë drejtë që kanë dhe ndoshta me siguri edhe ato përgjecit që kërkojnë gjanat e tila të kemë parasysh gjithmonë në keqë përderimin të dhe personal. E dim që është një problem kështu global, kështu që me sigurit të kemë edhe herave tjera për diskutuar. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. E të dashur shikues, Alketin e kemi në Prizren, po më duket kam bri atje dhe është